Hajde, ja, pa hajde, qa, për një tatuazh, hajde. E, moj, që bën ashtu? Mos gjuj, moj, mos gjuj se e falso, moj. Qa falso, ma je, a je është kështu me nuk prish. Jo, moj! Për një... Qa falso, me qa falso? Veç shaka, moj, se është për një javë, moj. U Po bëj të martë, ndjersë. drejtë të martë, jam ke vënë në siklet të renë, që ujë ndjersë na zor, jo palaço. Moj, Ne që po më hanë krat na Unë ka- figu, mua më hanë krat na figu dhe durt, ti palaço shkruesh, shpohesh me Jo, moj, pahir. Moj, po e shumë e ngjic, moj. Me qa ngjici me nuk Për është me ngjice. Për kokën tënde. Ik moj. Për zotin. Ik moj shejtan, më gënjen mua Po, ti drejt. për kokën tënde, për zotin, Ik beson. moj. Beson zotin. Nuk besoj unë me ty, ty nuk besoj me unë. Moj, kam gënjur gjithë Moj- fshatin, moj, po ulëret fshati poshtë, moj. Pse? Ja, ke bërë tatuazh, po, ua, ua, po thoshin, ua, u, mua vjen për të vjellë ta shikoj tatuazhin, thoshin. E po shikon? Po flisni Na me tu njëri prove, tjetrin. o Po ata shejtan. nuk din gjë që është falso, moj. Oj, Unë i gënjeva atëherë. I gënje namin e Nuk more ti shuajta. më budallaçke drejt e more namin, o budallaçke. Plas, më bë vonë, moj. Jo. Moj ke tru apo s'ke ti, moj dhi? Ku i ke tru ti më? Duke se i ke lënë halet trut. Ose të ka solle me dhit ati. O budallaçke drejt. Po mirë, më, më. U të befsha halas të befsha. Po e falso, moj. Roptojmi, shyemi, bam këte, bam pa atë, ti palaço shkruaj. Po mirë, me ç'lidhje ka se ti roptohesh? Moj, po është falso, moj. Gënjen, moj, të kam parë dhe njerëz kush beson ty një me Po që më është bë falso, vonë, moj. mos e s'besoj Të njerëzit. besoj njerëzit ty me. Po pse më për njerëzit rronjun? Për njerëzit rrojnë. Unë do rronj për njerëzit. E, Ja, u fus me gur që këtu ja zë fshatin kështu. Ti që të më shkolluar je ti me. Moj, po rri. Palaço. I marrë zaje dhe fap, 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 terve kush sot ka ikur në mendja. Do të marrë do të kyç brenda shtëpi. Se je? Për këto veprime që po thuaj do t'i bëjnë kështu, do bëjnë kështu. Po mirë, po bëj shakan se s'do bëj. Mu do të kyç ty më njësoj, Se prishe se nuk të flok. le unë dash me atë kran me. Prishe flok. Të më të tri qelë pitru e jo. Po mirë, me këtë Po kran. qime shëllire drejtit. Qa me? U besu rrati jot të shkruar. Po e shumë e falso, mo. Ë, shejtan. Ja, do ta heqim shtëpi me raki, plaka. Ja ta shikojmë. Me raki. Ja ta shikojmë. Gjys kile raki do kjo. Po, 3 kile. Pse e, mo? Prandaj po vdesun, po. Po, a, më ju roptova, Me u gjysmë kile roptova. raki pres gjithë ata miqun. Po mirë, e thoj ti atyre, s'kemi raki. Ah, po qysh me? Shaka, s'ka në një gjë. Hajde, hajde, më ndihmon mbledhim me i kokër figu, or palaço. Do marrë në gjithë e figu. She moj Do marrë në belo, gjithë e figu ma dhe ta bën me shkosh aty në krah. sy, ma bën me Të do. marrë të drejtë ti të mora të rrakullisa ta pjetë, shejtan. Gjë njerëzit, e, kemi Qa më këndon si budallaç? O, ma, po mos e ngri zeri, Të moj. marrë flamë, sa e lëpitre drejtë. Mos e ngri zerin se thonë ata që pas ka ikur kloti. Ke ikur sa ke rrjedhur fare. Vetë e shkruash. Mu shtroft. Lisa i kokër figu, o palaço. Se vajti vonë, e. Ku ka një glit, ku ka një glit? Se që të thuj që të dalë. Palaço e drejtë. Hajde kthej më, hajde kthej më, se janë këto kokrat e mia, me drejtë. Ua, se urzova, moj. Mbam kovën mua. Urzova. Nuk e gale, jo se s'do bjesh në shkem. Hajde me boll mblodhes, do ikim shtëpi, moj. Gale moj, mendjen për t'iku shtëpi. Hajde këtu moj, mbaj kovën të jetë sa kokra aty, me ta mbush kovën. Moj. Mo, më fal, Muj fal. me dhije ti drejq. Që fëshëllera shumë, me dhije. Po jam mësuar aty në Tiranë shumë. Se shumë bera ti, një budallaçke drejtit. Jam mësuar në Tiranë shkëllin. Tu mo të flamë dhe na të prove na njerëzit. Ulem të kafja aty unë e filloj. Të befsha. Pse s'ka ndonjë gjë plake? Mu bë vonë ma kushqesh. Fëshëllera. Mu bë vonë ma kushqeshme. Ulem aty unë, e kupton ulem aty, unë kafe unë, ujë aty dhe E, me dhije ti të ke çuar dhiti dhe Tin fëshëllera. kokën njerëzit shuhje. Të mo, të po si e shkalluar. O e shkalluar e. Po arkën ku i leti me? E kam lënë aty lart. A me hark do mbledhën me budallaçke drejtit. E me Harkën me mirë. mbaj, mbush kovën unë edhe jet në hark. Lumë si unë që mama e kam. Hajde, hajde, Po nuk bëj tatuazhu me të vërtetë është shpirti im. Po po o kush të zemra beson me ime. aty vetëm kur ti hiqet të besojnë. Pshtyje. Po të preft inshallah ajo. Po qa ke, moj? Nuk hiqet, mi asu hoq. Pshtyje dhe jerë. He me shejtan se na hape Pshtyje, barkun. moj. Po ore, për shtyje kështu. Wow, o plak, e Wow, më rope dorë. Nja, shikon si hoq. Po po nuk e sheqyr fare, hiq. Po mirë, pse e shan këtë ti që pë të marrë drejt. Ty të mund të më dha shpifka të za gjumi natën me te. Pse e moj? Palaço e drejtit. Qa, qa ka që s'e zë gjumi natën? Ta të trem, se qysh e ke berë aty në kratë atë ati ai të trem. A Po tjetër? fshuja shumë, budalla çke. Mo, i- Ashtu të mëson ti atë tjetrin O e ma këtë po tjetrin. ule zeri më se dëgjoj njerëzit Punoj, moj. shqyton më ben ashtu. mo. Hajde vem te fiku tjetër se e marova këtë. Po mos e ngri zerin o ma. Hajde, pa lato. O se më hyri Po gjembi. shtrop, shejtan, është gorrica me drejt. E, më, më, më Të hyri gjembi. gorric, mirë ta beri. Po ti ç'po Më hyri të të tatuazhi. Çpova gjitha të kara, e? Po i vetë krahë, pa të gale. Të ç'poj që kurriz gorric aty. Uh, o ma do bëj një video tani, mos fol pak. Po çfarë video me se me Përshëndetje. Jo, palaço Rafik. Çfarë video do besh këtej? Dalim, s'do t'i them njerëzve që po më kam lidhur fiq. Ç'do tu që të pëlcasin, Va. më janë jepur mua thojtë, dhe më ha. Ore, do t'i po ti ç'keti, më bëj zhurëm, ti do t'i them unë që kam le, kam vajtur në fshat, shëndet Bëj këtë. një shtare, o palaço. O Përshëndet. e lëpitur. Moj po prit. Mos u bëj një shtare, o e lëpitur. Hajde. O ma ule zerin se dëgjoj njerëzit. Mos po, mos ç'na na bere galldi botë. O Ma ule zerin. Hajde këtu më palaço. Përshëndetje njerëz, unë sot kam ardhur në fshat ë, për të mbledhur fiq, për të ndihmuar prindrit e mi, Si do tu? Erdhën për të më vrero. për të ndihmuar prindrit e mi. Sepse prindrit e mi vojnë shumë në fshat edhe unë erdha t'i ndihmoja këtej se më dhimbsen. Më ndihmove. Më kanë rritur, më kanë bërë kokën. Edhe jam me mami Se gënjen këtu. në budallaçke. Mami im tani po gënjen se nuk do që gjasë unë jam punëtore kështu të Po duket. gënjen ti moj dhi, ça ça Kam video mbledhur bën. fiq, ja zemrën e. Kam mbledhur fiq se po mami im lodhet gjithë ditën, nga mëngjesi deri në darkë. Pse mos të vi dhe unë në fshat ta ndihmoj maman time? Po gënjen. Shpirtin tim, jetën time. Ha shejtani, më nxori trurin fare. Hajde këtu. Ja, moj dhi. zemrat e mia sapo e kam mbushur Se kovën gënjen. plot, unë kam Po i mbushur dhe mbledh tre thonë, arka të moj, tjera. Kam mbushur dhe tre Ti arka, jam vetëm për të lëpirje, për të fryt, për të më hante na hengër ty shejtan. jam shumë e lodhur. Jeni bërë të shkalluar ju këtë shejtan kalamajt një me. Kam ardhur këtej në fshat. Shkalluar. Nesër do zgjohem, nesër do zgjohem që në orën 5 të mëngjesit, do t'i bëj kafen mami, do t'i bëj do t'i bëj mëngjesin me mjalt, me Po. gjona këshuja, me gjona të mira, gjona të bukura. Do fshinj avllin, do mjel dhit. Mo gënjen. Po qa keq për ti, Se po gënjen. mbere me çketi, ata Vjen dy ditë ti këtu dhe po i bën të tëra ti punë. Po mirë, ku kuptojnë që ata që po bën unë. Ti rrit shketi, gënjej unë ata. Po gënjeshtare, mo, o, o qa të them. Ë, edhe kështu njerëz do ta marr mamin time makinë. Hajde këtu, më, afro kovën këtu, më. Do ta marr mamin time makinë, me që ka marr patentën dhe do ta çoj në Berat, në qytetin ton të bukur, në Berat ta çoj për kafe që në pikë të E, mëngjesit. të fut na i fik në me O. qumësh pa pjekur e ta shkojnë te tatuazhi se ta fshin ashtu. Jo, Hajde, bjere ekran këtu ja. ah, jo, ma tani më lërë të bëj një video të saktë. Ma i kokër fikut pa pjekur unë që të shoj. Hajde. Ta bi konja të qumshin këtu te tatuazhi. Jo, muj se të dhem, nuk të mo. them. Ha, Do më lesh tani, i, o ma, ik, moj. hajde ta pikojnë qumshin e fikut aty unë e të fshihet tatuazhi. Ha, se kulloj mërdhe, shejtan. Bjere këtu. Ore, Be këtu me qumsh fiku, do moj. ta heqi me rakin në shtëpi. Ç'keti? Me vri mendje. Ja ta shikojmë. Hajde. Tuman, ku... Moj, që, ko, që çuar kopen e dhiti. Hajde, vem njerë të ka i fiku lasht atje se ka ca kokra të mira i. Kemi dhe ca kokra bostani dhe ma ta ndihmojnë. Kujdes plakja, kujdes se më bie. Oh! Vetën tënde ti me budallaçke. Do më derë shtëpi. Do më derë shtëpi se të vrava. Ky është i mirë. Hm, I zi. Figu zi.